Përshëndetje, mirë se jeni në moment. Përshëndetje, mirë se jeni. Këna qëtë ju kemi në sot këto. Falimderit për po, më të lëmisht. Falimderit për të Falim Falim për të tësë. Të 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 Floak, të të ju referuam raporteve, themi ashtu një numër rekord i shkurërzimeve, por cilat janë arsyet saj për ketë aspektit të sociologjistës dhe pse përndodhë kjo në shëqërin tonë? Këto statistikat ashtu më jenë bërë shqëtsuse për shëqërin tonë dhe për mediat. Shumë mirë që mediat po dhonë një hapsir që të diskutohet një temë sociale, një dinamike cila duhet të diskutuar dhe duhet të ngritur kjo qërshtje për të transmituar qofte dhe mesaje dhe thirje se si duhet njarëzit të menagjojnë me jetën e tyre, ju jo nesë të imsojmë se si ata duhet jetojnë, mirë po për të ambrojtor jetën bashkërtore, familjen edhe gjithë shëqrinë faktur mund të jenë të përrimet të ndryshmeve, duke filluar unë kështu e shë nga, nga përmbushjet e, emocionale, e, morale që kam bashkëshartë ndaj njëri tjetërit, që duhet të aplocojnë fillimesh si bashkëshartë, sepse lidhja martesa dhe familja nuk mbohet vetëm nga njëra palë, do të kontribuot dhe do të bënd të kompromisën nga të dy palët, nga të dy bashkëshartët, mas ne janë edhe faktorët ekonomik, social, jetat dinamike, rjetet sociale që po përbojnë se cili nga pak punën e tyre edhe ndoshta kemi ardheri në këtë pikë, ku më pak durojmë, më pak i analizojmë gjërat, apo më pak kemi njohë njëri tjetërin. Kjo është që njerëzit sa so më shumë t'i kushtujnë vëmendje jetës të tyre, partnerit, sepse nuk është e leqë që t'kaluat një një jetë të tërmë me dikëndë cili nuk ndije shrahat, nuk t'je ja prea ti, dhe pastaj ndoshta në mes të rrugështë t'filash dhe të mendosh se ka qenë person ideal për mua apo ju. Më herët, ndoshta mund të që roli familjeve patriarkale ka bërë ndikimin e vetë ku e, kanë diku prindrit rriti e, dhe kanë brujtu një martis, e, ndoshta kanë dhe në, në peshore themi akuzat apo kunder akuzat e, e personave cilë kanë qenë drejt divorcit edhe janë këshilu, janë përkra për të vazhduar jetën. Kurse ta shtë jetojmë në një pavarësi të tale, ku uh, kemi autonomin për të zgjithur se ne me kam të jetojmë, si të organizojmë jetën tonë dhe si kur uh, gjithë shka po veprojmë uh, në mënyrë personale. Unë nuk tham që, uh, që kjo është gabem, sepse është shumë e mirë se vetëm te e dinë se uh, si ndi me atë person, so mund t'japë uh, ajë person për, për familjen, për shoshrinë, dhe sa so është produktiv uh -huh. uh, për të vazhduar jetën, Por ndryshe, nëse nuk ka ko kompromise, nëse vetëm vazhdojnë që konfliktit të rritet, atërë sigurisht që vim të një moment ku më shpërthejme edhe nuk durojmë dot, ku edhe personat vendosin të ndojnë rrugët të tyre, pa varsisht sa so familja është të gjera, apo sa so kanë fmi, sa so mund të ndikoj rriti. Tringa duke i po atësur parasysh gjithë këta faktorë që mund të qojnë dherit e këndarja. Pas taj me intereson të di edhe pjesa e para gjukimeve nga rethin, nga shëqëria, sa e vështirësojnë gjendjen emocionale të një rëspalja po, po tjetër? Në qofë se flasim për para gjukimet, ne gjithmonë jemi të para gjukuar. Pa. Cilën, do, cilën do anë që e zgjidhim, ne jemi të para gjukuar. Unë gjithmonë e flasë për i kanditim, me ndoj që në qofë se në një martes nuk ka kompromis, si që tha edhe zonja, naturisht që duhet me gjithë zgjidhje. Uh, duhet, i kemi gjithmonë diso akrijesat cilat na duhet me i pas parasysh. Uh, kur qifti kanë probleme, uh, as njëherë nuk, uh, nuk i mendojnë nuk i mendojnë fëmijat. Dhe me thonë, uh, rasti kryesor dhe situata e tyre është prioritet. Uh, shumë herë zën ka të shumë ta uh, uh, ofendimet, fyërjet, ardhjet e vona në shtëpe, uh -huh. uh, ndikojnë që fëmijat ta dëgjojnë dhe shumë herë të ndihën shumë keqë në ato situata. Uh, kur personat lodhen nga situatat të tila, atëherë gjithmonë vjen edhe një, një, një zgjidhje. Uh, unë gjithmonë e them, Shumë më mirë është t'i apim fund me kohë, uh, se sot uh, t'i traumatizojme dhe fëmijët të cilët i kemi pranesh. Pa. E kam thënë shumë herë, po e thëmë edhe tani, prindrit janë ndonjëherë egoista, e mendojnë se cilje vetëm për vetën e tërë, edhe harojnë që duhet me punu shumë me fmitë, edhe në qofë se kemi situatat të tila, në qofë se kemi mos për përshtatje, sepse ndonjëherë tek pas martjesës e shohim që qifti si qift nuk, nuk janë të duhurit ka kanë fillu ato zënkat e vazhdueshme, uh -huh. sepse nuk është e njëtë uh, si, si kur jetë a jashtë, si kur qifti vendosin të kurorzojnë uh, martesme një anë i tjetërin, atë e naturisht që gjithë shka fillon me ndryshu kur je gjatë tërkohës me një uh, personi cili ndoshta nuk është i duhur, atër natyresh që uh, kemi me pasë dhe situata që kanë me qenë shumë të pakënshme. Uh, para gjukimet kanë egzistu dhe kanë me egzistu gjithmonë. Uh, qoft uh, nga antarët e ngusht familjes, qoft edhe nga antarët uh, e familjes e gjirë, apo edhe nga qosëria, apo komunitetin me cilët ne jemi duke jetu edhe duke dhe pru. Uh, natyresh që uh, mos ta quj fat mirësesht, uh, po në kohën cilën neve jemi duke jetu, uh, kanë fillu mos me u umarë me para gjukimet uh, dhe kanë fillu me vendosë për vetën e tëra. Uh, kanë fillu me uvedisu dhe kur them me uvedisu, po e them pikrisht sepse gruaja asat është më e pambarur, uh, edhe ka fillu me shiku vetën e saj. Uh, në qovë se bëjmë i krasim të kaluaran me të tanishman, atër mundim me thënë që uh, shumë vite ma për ose dekada ma për gruaja ka qenë në varun prej uh, bashkëshortit, edhe natyrisht që është do duraj që do gjë, uh, që do situatë vetëm për të mos uh, betë barë e dikuj tjetër. Momentin që vendosë të divorcosht, i duhet shka shdiko, ai është diko, dhe a i dikosh është familja jote e ngusht, uh, ku natyrisht që ata duhet kujdesen për ty, për familjet edhe për gjërat e tjera. Edhe sigurisht në këto momente për kraja familjare është mëse në vrojshme, apo jo? A, që besoj se cila kohen. Faktorët kryesor të cilat na japin më bështetje në situatat të tila janë familjarët. Unë ndoshta mundëm me t'inglu edhe keqë që po e them këtë, por a, nuk është të zgjidhje divorci, uh -huh. a, në qoftë se edhim që ka mundësi të rikuperohet diqka për ndonjë keqë kuptem. Uh, e kundër e eksoaj është nuk është zgjidhjet jetohet për hirë të fëmive, uh, vetëm sepse fëmije do të nga thyhen. Fëmije do të thyhen ashtu kështu në qoftë se jetojnë në një familje ku ka zënka, zhurm, fyërje uh, e gjëratë të tila. Kështu që është mirë që të dyja palët, qoftë buri, qoftë gruaja, të mirë në veshë, të gjenjë një zgjidhje, qoftë të jetojnë së bashku, apo edhe të, të vendosin të ndohen, por gjithmonë duke i mendu fëmijët. Dhe me thënë, është e fundit që ne e mendojmë në një situatë të tjilë. Kanë dikuar sepse përmendëm edhe këtë pjesën e pavarësis, temi edhe nga aspekti ekonomik, por edhe nga aspekti social, pavarësia e gruas. Kanë dikuar përmirësimi i pozitës në këtë aspekt që uh, tjetë gruaja vendimtare në zgjedet e veta, apo dhe qiftë në këtë rast, apo thjeshtë i ka bërë më shumë dëmë në aspektin që janë të më egoistë dhe tashmë fëmijë dalin themi në rendin tjetër, apo nuk janë prioritarë. Kjo qështë që është cik me dy teha, nëse uhum. mund ta quajmë pështë. Pavarësia e femërës në aspektin jetësor, ekonomik, të punës, të jetës të saj, e ka rolin e vetë. Edhe është shumë e mirë që shështëria ju në ka evolu në këtë drejte, ku femërat ashtë me gëzën të drejten e plotë, ndoshta nuk mund të themi në përqindje 100%, mirë po në një përqindje gëgjat të madhe. Edhe kjo është shumë e mirë, sepse femra ka të drejt të vendosë për jetën e soj, duke mos lejuar që ajo të në përkambët, që ajo të duroj e cila është njërzore, vetëm për hirtë të fëmijëve. Shumë mirë e tha edhe kolegja psikologës e uh, egoizmi, ndë njëherë është shumë i dëmë Mirë po në atë situatë është i dëbeshëm për nënën apo për babojnë. Sepse të dytë mund të ushtrujnë dhunë të kënjëri tjetëri. Unë gjithmonë e thamë që dhuna nuk një gjinji. Ndë është nga pave di ajo mund të dalë, ajo dhunë nga të dy qeftët, sepse nuk e kontrollojnë më vejtën, nuk e gjenë më vejtën të kënjëri tjetëri. Mirë po qka është të rëndësishme në rolin familjar për gjithësia për ndrore. Uh, sepse uh, për hirtë të momenteve të mira, uh, cilët ti ke jetu dhe ke sjelë në jetë ata fmi, ti duesh ta mendosh zgjidhjen edhe për vetën edhe për fmitë po ju atë zgjidit të amendoj vetëm njëri prend, mirë po ta mendojnë të dy prendret. Përgjësia prindrore nuk i takon vetëm njërit. Askush nuk mund të ikë kë përshkak të divorcit përgjësis prindrore, sepse je prindi biologjik e atyre fmive. Edhe krejt në këtral të dy prendret, gjitha gjonat e tyre personale cilat nuk kanë shkuar, është mirë të diskutojnë larkë fmive sepse kështu mbruon fmit edhe më pak thyhen të pak të nungështu më ndoj dhe mund të ma konfirmoj edhe, edhe psikologi apo të më plecaj sepse asë njëharë nuk është interes që të nëzitët urejtje nga prendërit për nënën apo për babojen. Nësën jetë atyre nuk ka shkuar, atëherë nuk ka nevoj që fmi të kene urejtje ndaj njërit prendë. Ata letëritin me dashurin e prendëve, më vënd do të kuptojnë që zgjidhja atyre ka qenë më mira për ata dë, mirë po edhe më mira për fmin. Sëso më mirë është fmin të akujtoj babojen dhe nënën me momente të mira, të ljumë tëra, se sot a kujtoj të përgjokur njërin apo tjetrin. Apo ndështëta një kemi në edhe përsuna cilat kam përfundu me fatalitet, grotë vrome, ku ka qenë një tragedi, ku një kemi po që është raportu për shumë roste për, për dhunda e ja, asoj gruaj edhe ka përfunduar e vrom, nga mos kujdesi, sepse nga njëherë edhe këtu ndërhyrjet familjore cilat bën për hirtë të fmive, për hirtë të miqasis, për hirtë të njerëzve, ajo vetëm është akumuluar, ajo situat nuk, nuk ka te i kalu, ndështë është te i kalu për një kush shumë të shkurt, mirë po ndështë në një jargon, apo më kujtu tash një, e, nëse e themi, të regjem ku uh, gratë kanë përjetu shumë dhunë dhe uh, kanë vendos me ndru vendin, kështu komplet si, si familje, mirë për njëra gru, ka thëmë mirë për në vendin e ndrujmë, por ata bura do t'i kemë, mm -hmm. uh, apo ato gratë do t'i kemë. Uh, nëse ata nuk, nuk janë në gjendje të arruajnë shetsim familjore, atëherë fmive mos ju dhonë momente të mira, momente trishtimi, momente cilat asni harë fëmit nuk duhet të ekspozohen. Mas ne i me kohën, ata do të akuptojnë edhe rolin familjar, do të akuptojnë edhe rolin se si është të rritësh një familje me dashurin, me një familje cila gëzanë respektin për hirtat tyre vitev cilt kanë kan të reguar dashurin me zvete për të tyre edhe dashurin cilin e kanë marë. Për ndryshe, se cili qefë do të ishte i maltretum, i dhunum, nëse do ta kishtë e vë në kompromis lëmëtorin e tyre për hirtë të fmive. Êshtë shumë situatë të ranë, nuk po thejme që qiftet nëse kanë konfliktet të vogla më njëren të, të drejtojnë drejtë divorcët dëndarjes, mirë po është mirë që problemet të vogla të zhdukën, problemet e mdo të zvoglojnë dhe të tentohen të të i kalohen situatat. Jo të lem që, nesër të diskutojmë. Pa. Uh, parem jetësur duhet të marrin të gjithë njerëzit. Nëse ne tani kemi një konflikt, një jemi duke e trajtuar një tem, o të trajtojmë edhe të mbyllim dhe të përfundojmë me një mesaj pozitiv i qëfar do loj që do të teshte, o nesër mos të themi pëse se thamë këtë apo pëse se thamë atë. Uh, Ajo që ka diskutohet, apo fillohet të diskutohet, ajo edhe të përmbyllet. E, se masni ku aty ku të nëtohet në dërhyet, shpeshar në shohim edhe lidhme, e, je obliguar për këtë, je obliguar për atë. Interesim mëj madhë në, kët, në këtë botë cilë e ne po jetojmë edhe këtë kaos social është familja edhe është kompromisi cilë e në familje. Asë njëri qeftë nuk do të kishtë të qëndruar bashkë, mështë kishtë të bërë kompromise, duke filluar edhe, edhe nga ne, edhe nga përindritanë, edhe nga familje tona. Ne, pa dashëm randa ditës, mund të kemë një konflikt shumë të vogël me përindrit, me vlonë, me motrën, me fmitë, me këtë dhe tjetër. Mirë po duhet parë interesin familjarë se qëfar për a bërë neve të ndihemi mirë edhe cili është produktiviteti cili ne po e kalujem si familje. Nëse këthe e me të këtringa nga aspekti psikologjik, nëse një qef do të adresoj të kë ju jo për në ndonjë konsult, cila do të ishin ato këshillat? e din që me siguri i rrasi duhet jetë shumë specifik dhe rëthuanat po të tila, por të flasin për ato këshilat ose konsultat që do të mund ndoshta ndoshta ta parandalonin si për të ardhur në një përfundim jo të mirë. A, në qofë se flasin për uh zënë ka të vokle ose problemet minimale, të cilat në ratë parë duhet të diskutohen edhe të qartësohen. Ku ne si shoqri nuk e bëjmë një gjëtë të tjilë. Ne presim të grumblohen gjëra dhe më pas të shpërthejmë dhe të dalim me zhargën të ndryshëm të fjallorit. Në qofë se dikush në drejtohet, në ratë parë një duhet të adim cilat janë ku është që gjeneza, qëfar kanë që ndodhur. Që dhe më pas të ju apim këshila të ndryshme që ata të din dhe të pak tënë t'i aplikojnë ato gjëra që ne i themi. Momentin që në një uh, familje, në një qeft, uh, nuk ka kompromis kompromisma, uh, këtë uh, jep këshila, uh, këtë munden me u drejtu diko, ajo mundet me u zbek për një këtë, a fatë kohor shumë të shkurt, po prap një detaj vogël kthehet të këpika zero. Uh, unë me ndoj që qifti uh, në ratë par uh, shumë mirë e tha edhe kolegja që nuk duhet të ndalën në detaje që farë pëndodhë dhe si pëndodhë. Momentin që ka diqka duhet ta diskutojnë që detajet mos bëhen gjërat të ndoja. Ndoj njëherë gjërat e vogla japim për fundem, sepse nuk i për të hapsir që të diskutohet. Unë me ndoj që qëllë si kryesor i zgjidhjes se cilit konflikt është komunikimi momentin që qifti si qift do të gjenë mundësin dhe kohën që të diskutojnë, uh -huh. a, të mundohen të eliminojnë problemet e shumë të cilat ndodhin në qift, uh -huh. a, unë jam e sigur që do, do të evitohen. Unë shumë shpesh e përmend edhe një gjë them, zogu me një krah nuk fluturan asë njëherë. I duhen dy që të fluturan në lartësi sepse lodhët edhe bia. Edhe në një mardhënje duhet të kontribuojnë të dy në qofë se shofim që ka, a, ka hapsir për përmirësem. Po në qofë se e shofim që nuk eksiston fare hapsira, a, është mirë të gjemë një zgjidje paqësore. Që të pak të qifti si qift në të arme, në një të arme të kenë komunikim pozitiv për hirtë të fmive por në rastet tona janë shumë të pakta uh, ato qipte të cilat kanë përfundu uh, me biseda pozitive, komunikim të qiltër, diskutim për hirtë të fëmive, takimet shumë të për hirtë të fëmive, e të tjere, të tjere. Tek ne, uh, fatkecësht, uh, ende është tabu që ati tje shok me ishë bashkëshortin, sepse thuhet që nuk mundet të jetë një miqësi. Unë mendoj që miqësia mundet me vazhdu për hirë të momenteve të bukra, si që thate dhe ju, jo, dhe për hirë të fmive të cilët nuk kanë as pak faj për ndryshe, në qovë se jetohet në një e, familje të tjil, ku qiftë jasë njëherë nuk kanë mirë koptem, nuk dëshirojnë të ndohen për shkak të para të shumë ta, e, jetohen e, së bashku për hirtë të familjes edhe për hirtë të fëmive. Atër fëmijet gjatë tërë kohës dhe dëgjojnë zhurma të ndryshme, e, momente jo të këndshme, pa knaqësi në familje, e të tjere, të tjere. Dhe fëmija do të rritët në një frymë të tjilë. Sindikon mosha e fëmijot, kur i komunikohet ditë qka e tilo, se cila është njëra më e mirë për t'ju komunikuar? A, në qovë se qifte, kanë mirë kuptenë. Cila do mosh e fëmijve, naturisht që nuk përjetohet mirë, kur e din që a, dy prendrit e tyre do tjetojnë në dy shtëpitë në ndryshme. Uhum. Nuk është e lehtë, është shumë e vështirë. Sepse fëmia nuk din ku me ke në që janë më dvegjët moshave të vogla, zakonisht i takoj në anës, me thonë kujdesin e mërë në anëa. Po ka edhe situata kër në nuk ka mundësi dhe kujdesi i bartë të babajt, ose ka rase kër ndohen njëni një fmi të një njëni prind dhe njëni një fmi të këtë tjetër, ose mbarët primarveshqës që ata kanë. Natyresht që nuk është e lekë pas për fmitë, Uh, fmitë shumë herë kur janë moshat vogla munden me mendu që uh, është fa tëre, uh, ata nuk kanë qenë të mirë dhe prindrit e tëre po, uh, po përljahën, edhe natyrisht që uh, ja ku erdi edhe deri të një zhurë, mëse të një uh, ndarje e prindrëve dhe ata duhet të shkojnë në të dy shtëpit. Po në qovë prindërit do të komunikojnë me fmi dhe do t'ju tregojnë që fmi do t'a kenë mirë në të cilën shtëpi, edhe kur dhvinë të mami do të t'knaqen me mami, edhe kur shkojnë të babi do t'knaqen me babin. Fmi do t'a përjetojnë më ndryshe, sepse do t'a dinë që do t'i kenë dy shtëpi, ku ata do t'i kenë dy dhoma, do t'i kenë lodrat të ndryshme, se cili prind do të përkujdeset për ta në mënyrën më të mirë të mundshme, fëmijet nuk e përjetojnë keqë. A sepse do t'i kenë gjithmonë dy prindrit pranë në qëfar do Po në qofë këto ndarje përfundojnë me uh, energji negative, mm -hmm. ose uh, me mos marveshje, mm -hmm. atër naturisht që në qofë fëmija ka me qenë të këbabaj, babaj do të flasë për nanë, në qofë fëmija do tjetë të nana, nana do të flasë për babajnë, dhe fëmija do të jetë uh, si një top ping-pongu që hudhet nga një shtëpi në shtëpinë tjetër. Uh, unë me ndoj, edhe është si, si këshilë që e mm -hmm. japë, uh, Uh, nuk them që duhet të rish me një person qoftë gjinji femrore se mashkullore për hirë të fmive ose për hirë të familjes. Uh, unë them që duhet të rish uh, vetëm në qoftë se ka uh, shkëndia që na mundemi me përmirësu, uh, po unë them kur thyhet një gota, jo asë njëherë nuk do të nëgjithet më edhe asë njëherë nuk do tjetë e njëta, po si do që tjetë në qoftë se qifti uh, kanë mundësi të një marveshje të mirë, atër mendoj që me kontribut, ata do të mundohen që të ta përmirësojnë mardhenjën e tyre dhe të rrisin fëmijet e të tyre si fëmijet shëndetëshëm. Për ndryshe, fëmijet do të kenë probleme të shumë ta, uh, do të kenë probleme me angthin, me stresin, me mërzitjën e shumë e shumë situatat të ndryshme. Tringa Flaka, ju falendroj shumë për, për prezencën dhe që i dhatë dritë nga aspekt juaj profesional kësaj teme. Urej që këtë rrasë të të paksuan ose të mësë ndodhe në fare. Falendirit shumë dhe njëherë. Falendirit shumë dhe shumë, dhe ne urojmë të njëjtën që të kjetë sa më pak rrasë, uh, sa më shumë familje të ljumë të rra dhe sa më shumë fëmijë të shëndetë shumë, të rritën shëndetë shumë uh, të gjithë fëmijet e mbarë botës. Ishte kënaci. Falendirit.